flas, ndoshta je ti, jo unë. A, po Okej? shyqyr o Zot, me uneze. Unë, jo, kush, unë uneza, Po, shyqyr. besoj, unë kam qenë e ndezur që në momentin e parë. Juela, Unë ta garantoj. Po i jep Okej, dhe një njeriu konotat, nuk një ka nuancë nevojë. komplet tjetër gjës të thash, Nuk pse nuk kam e ndihmon se nevojë. ka 2-3 herë që Lore, bën baravingo. Lore, Me ti që i nuk të thua pëlqeu, të gjërat, thash ti e thua gjërat tërheq. me këtë tonin shumë qetësues dhe mendon që ti justifikosh në çdo gjë që ti thua. Justifikoj, më Të ishte më thuash bardha në ti, zezë. të sugjeroj që të çohesh dhe ta shoqërosh. Të sugjeroj që ta okej? ndihmosh, mor njeri. Po nuk kam nevojë për Se po sugjerimin vjen tim që unë ta baravingo ndihmoj. 3-4 herë, po të flet për një palë Çohu ti dhe taka. Çohu ti dhe ndihmoje. Po ti ke lëviz gjërat Të më shqetëson zonjë. ty. Jo, unë nuk kam lëviz as, ku e din ti që unë kam lëviz gjërat e Lornës? Po ke lëviz gjëra në për shtëpi, Jo, pra ke lëviz jo, e veshje dhe dashur. taka. Jo, Mbase ja ke marrë kam dhe asaj. lëvizur vetëm gjërat Tani unë isha e këtu ku po Armelës. diskutoj kjo, nuk O Lore, po vjen je nga ka që Marsi. shqetësu me ti. Vazhdo dhe ndihmoje Lornën. Po më. Mos më ndihmon dot ajo se ti ke lëvizur. O Lorna, nuk kam asgjë me ty zemër. Të betohem, E nuk po kuptoj, pëlqeu po, mënyra që të thot lutem. çohu edhe shko shoqëroje, Po se çohu. të thash kështu, po do ta Okej? marrësh kështu se ke nevojë Jo, të jo, krijosh unë një nuk kam konflikt tani. asnjë lloj nevojë të krijoj asnjë lloj konflikti thash, dhe unë nuk jam Juela, mund të konfliktuale me sugjeroj ty. diçka, Nuk nisi kaq jam bukur. konfliktuale. Juela, Kjo mund të mënyra sugjeroj jote diçka, e bukur, se nuk çohesh kjo ti dhe mënyra ndihmon. jote e bukur, Po, ka për nuk- të arritur sipas me një moment ku ky toni jot ka shqetësues që ti të sugjerosh në mënyrë shumë të edukuar, ne të nuk nuk unë E do me nuk dhunë. të- E do me dhunë. Vazhdo, bëj E do- me dhunë. E do me dhunë Po. sugjerimin. Unë Se s'po unë- kuptoj për mua tani. Ti mund të çmendesh, Se kur kështu se t'jepet unë jam shumë e qetë. Kur jepet diçka Po në kupton? formë agresive, Nuk është e e dhe në papranueshme. Kur formë t'jepet kaq dashamirë se sikur ti don që Kur të t'jepet me kaloj. qetësi është Ato problem. autizmet e Si është mia? halli? Dhe që unë të përgjigjem dhe ty kjo gjë nuk të pëlqen, kjo është punë tjetër. Nuk është punë e imja. Juela, po e- Por ti nuk po e je, jo ti, tjetërson komplet asnjë njeri muhabetin. tjetër të më Po e thoj mu tjetërson. çohu dhe shoqëroje, çohu ishte tani kështu? dhe shoqëroje. Unë se lejoj do të Ti vetë e të flasë the në njeriu kështu. mënyrë, ti e the në mënyrë të Unë se lutem lejoj të do të vetes të sugjeroj flas- të çohesh. Unë Ke nuk e lejoj përdor do të këtë fjalë, vetes- Lore, ke përdor këtë fjalë. Unë nuk e lejoj Okej? vetes të jap Këtë urdhra njeriu, se nuk e kam, po nuk e kam për natyrë të jap urdhra njeriu. Të thash, a mund të sugjeroj diçka, pse Jo, nuk çohesh ta ndihmosh se ajo po bën varavingo. Ti po më pra, thua nuk jo, duhet ta thoje, dhe unë të jo. thashë të Ti req, ke thënë, nuk ta them më. Të sugjeroj Qa të halli ke tani? çohesh, të sugjeroj Po të s'të pëlqen as çohesh kështu, as dhe ashtu. Të sugjeroj të E. çohesh dhe ta shoqërosh. Ke përdor eksakt këto fjalë. Do t'jap një sugjerim, Lore, thash, pse okej? nuk çohesh, Kjo ta mënyra ndihmosh, jote okej. qetësuese.